Zjarret kanë shkatruar disa dhjetra shtëpi dhe detyruar largimin e disa mijëra banorëve. Brad Sherman është ligjvënës demokrat që përfaqëson shtetin e Kalifornisë në Kongresin Amerikan. At 12:19 last night, shtëpia jonë ishte mes atyre ku ishte dhënë urdhri për evakuim të detyrueshëm. Dua të falenderoj zjarrit fiksit. Ata janë në vijën e parë të betejës dhe kanë shpëtuar shumë shtëpi deri tani dhe po vazhdojnë të bëjnë këtë punë. Zyrtarët thanë se një pjesë e mirë e zjarreve ishin nën kontroll dhe se aktualisht po bëheshin vlerësime të dëmeve. Dave Richardson drejton departamentin e zjarrit fiksve në County Los Angeles. One of our goals always is to limit fire growth. Një prej synimeve është kufizimi i zgjerimit të vatrave të zjarreve. Kemi vënë në zbatim një plan strategjik ndërsa erat e forta po ndihmojnë për hapjen e tyre. Jemi para një situate të tejë sfiduese. Kemi përdorur mjete ajrore të posaçme për të shuar zjarret. Rajoni ka vazhduar të jetë në gjendje gatishmërie ndërsa erat e famshme e Santa Ana kanë sjellë ajrin e thatë të shkretirës në mjedisin e thatë në Los Angeles, ku mjafton vetëm një shkëndij zjarri për të shkaktuar dëme masive. Udhëtimi në zonën e prekur nga zjarret vazhdon të jetë i vështirë. Autoritetet thonë se disa pjesë të autostradës vazhdojnë të jenë të mbyllura.